Omeri radiallahu anhu, Omer el-Faruku, njeriu i cili Zoti ka përgëzuar me xhenet, kur është bë halife muslimanëve, ka dalë me përcjell gjendjen e ummetit të Rasulullahit alayhi salatu wasalam, se çish po jetojnë, çfarë gjendje janë duke flajtë, duke pushue, a ka dikur për tyre në një smundje, në të lashën, në problem, edhe ka parë një gru me 3 fëmijë, të cilët fëmija ka ishin prej uris, nana e kështë edhe zjarë, edhe kështë e vuni një enë për të vlu, kinë se po vlën dishka, për t'i mashtru fëmijët që ata të flajnë. Shkon Omer radiallahu anhu me shërptorin e tij, i thot: "O nan, çka kanë këta fëmijë të cilët po qajnë?" Thot: "O ti njeri, se nuk e njefte që është Omeri." Thot: "Fëmija e mi nuk kanë hangër sot asgjë, këta janë jetima." Ama thot Omeri radiallahu anhu, halifja muslimanëve po flanë, është i qetë. Ama fëmijët e mi këto nuk kanë mundësi me flajtë me pushu. Omeri thot: "Mirë për ty Omer, mirë për ty Omer." Kthehet direkt, e merr disa prej ushqimeve, edhe shkon e gatun vetë ushqimin, edhe me dorën e tij të djathtë të ndershme i ushqen 3 fëmijët e saj. Kjo gruaja thot: "Nesër kam shku mu anku te Omeri dhe do t'i them Omer, ka qenë një njeri mram, na ka ushqy, ama ti ku je që nuk po kujdesesh për ne." Kur ka shku te nesme kjo gruaja, e ka pa që në ball atje ulun ka qenë vetë çaj personi që ishte mram, do thot Omer radiallahu anhu. Në të djathtë e kishte Aliu radiallahu anhu dhe në të majtën e kishte Abdullah ibn Mesudin. Dhe kur hin kjo gruaja me vrull dhe me shpejtësi dhe me emocione duke bisedu, e shef të njëjtin njeri i cili kishte pru ushqim, i kishte gatu, i kishte ushqy fëmijët e saj, nalet dhe don mu tërhiq. Omeri thot: "Mos u kthe mrapa", thot: "Eja këtu." Pi thot Aliut: "O Ali, shkruaj." Pi thot Abdullah ibn Mesudit: "Dëshmo se Omer radiallahu anhu atë gjuna, atë gabim të cilën e ka bërë që i kalon atë grup pa hangër buk, do ta dënoj unë sot Omer radiallahu anhu." Nga frika ndaj Zotit, nga modësia e madhe të cilën e kanë pas, ata njerëz jën largu dhe jën rujt nga mendimasia.